Që që një duke marë në konsiderat se këtë rast duhet të akshuirë nga shumë konde. Me ko kemi bom i fjallë, ata persona, ata është jë në shpallë të jetë arrestet nërkomtare për disa për tynë, nuk di një numërin e sa, po jë në shpallë para një kohë, por shumë pak e në gjasat, a mas them që kur fare gjasat që ata të kemi në dorë, sepse në edhim nëse ata levizin ato shtetës, edhe ajo është një fletë informim nërkomtare Interpolit, me atë gjyrën e kuqe, ata e ndalojnë nëse dukush e shpallë, përmes në kemi drejten indirekte përmes linkut, përmes bashkisë ndërkombëtare, por prapë se prapë a e mvarën nga marveshte shteti me shtetë nëse do në me drëzu, nuk do thotaj që kanë ata obligative, autoritetin e vete kanë, ata vendosin, kështu që pak e në konë gjase, sepse orë shumë ma mirë, një gjykim të filloj dhe të përfundoj me të akuzuarit tjena të ullën. Ajo është puna ma e drejtë dhe me e mirë. Si të rosti Banskes. Po, po rosti Banskes edhe nëse edhe 2 vjetë, se 2 plus 1, 2 vjetë plus 1 në elemente që ka të bëjmë me jashtë, kjo taman i plëson atë kriterë edhe 3 vjetë. Por, edhe 3 vjetë, unë bile mendoj që edhe jo edhe 3, po edhe 10 vjetë mirë dhona fatë, nuk ka mundësi ma te e përsidhe më sepse pa bashkëpunim për një fillë dërkomtar, pa ndimin edhe shtetit tjetër, këtë rast të Sërbis, me qenë bashkëpunusën atë aspekte me jarrestu ata, ku janë me rrëth provave, rrëth intervistimeve, atë me ndimës juridike, ndërsel të tjera tjera, aje kështë me qenë mirë, por kush mund me thonë atë që kishë ndodhe me Sërbin, kura i shtetë ka qëndru më rapa tyre, si në aspektin logistikë, si në aspektin e trajnimit, a i ka frimzu, a i ka organizu, edhe ata i ka ndërgu këtu, i ka ngritë kom qytetarë fatkesisht të Kosovës, edhe e ka ndodhe si ka ndodhe. Por, unë e besoj që paka shumë është mirë përshkak se cenimi edhe vetë citatës që kemi në edhe rrëdhë bisedinjë për asitatës përgjes me Sërbin, është mirë që paka shumë edhe kështu, sepse ata kanë, unë e besoj që për këtë vetë, kanë rritë me i mora të dëshmi, sa kanë mujtë me i mora dhe të prova materiale, edhe ata mrena që i kanë posa, kanë zirë dhe shka dhe pëjtyne, kanë mujtë me sveciku, jënë do prova që jënë dukshme, inqizime, tjera, tjera, a ka pas nevoj për ma shumë, po sigurisht se po, ta shti gjykata edhe për mes konfirmimi të këtë akuzë, jënë procedurat, duhet me i kalu gjitha ato stadit të parapome, po besoj që është mirë, mu përshkak të situatës të anishme, sepse nuk pedim shka po ndohë dhe në tarmen në raport me atë shtetët janë mitësorë që kemi. Kështu që është mirë, mu përshkak, nëse jo se ata ta shti na presim që me i denu të gjithë, me burgim përjeqë, me burgim matron këtu, po sa të kudo, me që unë i mesaj edhe të ata potencial të tjertë, sepse për mes prevencionit përgjithshëm, duhet të kuptojnë që nëse atakot shteti Kosovës, siguria Kosovës, gjitha institucionet do të veprojnë. Edhe kështu që kjo ka kuptim, vetëm nëse veprojnë edhe prokuroria, edhe gjyka, edhe gjysia, etjera, etjera, që dhjetë që ajë rast përfundoj, edhe normal që tash kjo përpunohet. Në aspekt në sigurisë atje, kontrolit gjitha gjaja atje në përstrukturat, etjera, etjera, tash përshuëm në situatën e blokadave të në vendkalime që jenë dalë tash jashtë, ajë numërit të në që kanë manipulu institucionet e Sërbis, edhe po kërkojnë më i me i këthy parpëra, pa ju për nga në siguria, një grupë për qytetarve të rëndom, qytetarve të shumë të tasaj pjese, ju nuk ju pëngojnë siguria edhe vendosë e rëndë dhe liqë, po ju pëngojnë pashta kriminell që ju kanë në rëndë par, i kanë lodhë dhe i kanë maltetru, i kanë shantazhu, i kanë kërcnu, për mes formëve ndryshme, edhe me dalë në protest, edhe me vepru, kundrej policisë, kundrej organet sigurisë, në ajdim ato raste, e tashti kjo, është me kitë rrugëtim drejt stabilizimit saj përket se në ajdim që me policia është shumë shtirë me mojtë atë venat, atë pjesë, nëse nuk ka zhvillim edhe progres në aspektin politik, edhe të zinët një zinët masive që në fund në të ujrat të bisedimeve, ato do të përfëndojnë me një marveshë në fundë.